Çka shkakton varësia ndaj pornografisë? Personat që shikojnë pornografi ose filma për të rritun, fillim ju duket krejt normale, një mënyrë për me u çlov ose me shu kurreshtjen, mirëpo ky ekspozim mundet me shkaktu varësi së dhe shumë vështirësi të tjera në shëndetin mendor. Njëjtë si çdo varësi tjetër, sistemi i shpërblimit në trunin ton aktivizohet, dopamina rritet edhe truni mësohet me kërku më shumë për të njëjtën ndjenjë të kënaqësisë. Me kalimin e kohës duhet hala më shumë për me ndjej euforinë fillestare. Krejt këto studime e plot tjera tregojnë se varësia ndaj pornografisë shkakton vështirësi në shumë sfera të jetës, po në këto trija specifikisht. E para është aspekti kognitiv. Kjo varësi mundet me ndryshu edhe trunin. Do të thonë ka vështirësi në vendimarrje, koncentrim edhe impulsivitet. E kjo ndodh sepse funksioni i lobit frontal ose pjesës së mençme të trunit fillon me u zvoglu. E dyta është aspekti emocional. Që ky studim tregon se personat që kanë qenë të varur ndaj pornografisë kanë pas më shumë ankth, simptoma të depresionit edhe stres. Këta persona kanë pas ndjenja të larta të fajit edhe të turpit, krahasim me personat që s'kan pa pornografi. Përpos teje, kjo varësi mundet me indiku edhe të tjerët, e sidomos partnerin tënd romantik. Varësia ndaj pornografisë shkakton më pak dëshirë për intimitet me partnerin, krahasime që janë reale dhe dëshirë për agresivitet gjatë intimitetit. Gjitha këto mundet me shkaktu vështirësi tek personi dhe tek partneri. Për dallim prej varësive si droga ose alkooli, varësia ndaj filmave për të rritur është më e qasshme, po edhe njerëzit nuk kërkojnë ndihmë për shkak të fajit dhe turpit. Nëse je tu përjetu diçka të ngjashme, mundet me ndihmu vendosja e limiteve digjitale, ndalesa e faqeve ose aplikacioneve të caktuara, po më e mira mbetet konsultimi me një profesionist të shëndetit mendor. E jo, për më shumë video si kjo, ndiqeni Urban FM 103.5 në YouTube edhe në krejt platforma të tjera.